Në Kosovë po shtohen sasitë e perimeve që e shohin ditën e tregut në Shtetet e Bashkimit Evropian. Natyrisht që krahas shtimit të sasisë së eksporteve shtohen edhe ndërmarrjet kompanitë bartëse të eksporteve që vijnë kryesisht nga rajonet ku intensivisht kultivohen perimet. Në këtë rafsh vitet e fundit ka bërë emër ndërmarrja prodhuese Mea Agro që gjendet në fshatin Llugagji të Lipjanit, ndërmarrje kjo e njohur më shumë për pemishte komerciale. Për Mea Agron, si ndërmarrje prodhuese, shikuesit e bukur kanë mësuar deri tash kryesisht për pemtari, për pemishte intensive, ndërkaq për perimtari, mbase është pak befasi apo nuk është? Jo, nuk është, sepse unë thuje pjesën e prodhimtarisë bimore gjithmonë e kum kultivu. Fillimisht ju morë me lavërtari, ma vënë me perimkultur, fillimisht si prodhues i fidanëve, pastaj i fidanëve të perimeve, pastaj edhe si prodhues i perimet fresa, si domatja, trangull dhe spece, e tek ma vënë kum fillu shumë me shumicë edhe me pemtari, sidomos me drezë dhe me mollë. Kur jemi tash këtu, momentalisht i kemi 7 hektar me spec Sëmborg, tërë sasinë e kam të dedikuar për eksport. Kryesisht shkon për Suedi edhe për Zvicër, prodhimtaria jam. 7 hektar, a ka qenë viti, si thoni, bereqetshëm në prodhim? Po, prodhimi ka qenë i mirë, edhe është i mirë, edhe matutja në vazhdimësi shpresoj se do të jetë i mirë, po ka qenë pengesë shumë e madhe temperaturat e larta dhe thatësia, sepse prej fillimit prillit, shirat e fundit ku janë 6-7 prill, e deri tash këtë me bo bashkë nuk i kemi pas 30 litra shi për metër katror, 30 litra ujë, trishna. Edhe po e damton frytin? Po, shumë po e pengon rritin e frytit, sepse mas pari uji që del prej tokës e cen e ka normale, mirë, po ka nevojë për me konë e ceja të zero që është ujë i shevt. E çka është e ceja? Është mësojnë edhe shikues. Ta mësojnë edhe shikuesit shumë mirë është. Është koncentrimi i joneve të lira që gjenden në ujë. E tash, këto jonet e lira që gjenden në ujë, din shumë lehtë për me lidh materiet ushqyese të cilat i dën pema edhe perimet. Edhe tash, ti qet ple, mirë po në plot raste plehe nuk shfrytëzohet sepse ato jonet e lira janë të gatshme mineran për mi marr azotin, fosforin, kaliumin, kalciumin, magnezin e plot mikroelemente tjera, me thith për veti, edhe i lidh kimikisht edhe nuk ja lën specet. Ndërsa kur bjen shiv, ai nuk ka jone të lira, ai është veç ujë i pastër, H2O është, edhe nuk ka jone të lira, edhe ai i tret materiat ushqyese e bën të gatshme ujë dhe bashkë me ujë shkojnë në fryten, në kompleksin e bimës edhe sintetizojnë. Po. Në frytin e shëndosh që mbasi nuk shihet gjithandaj Kosovës, është një ekzemplar shembullor i prodhimit shëndosh. E çka duhet, si duhet të arrihet kjo? Në çfarë mënyre ju keni edhe certifikimin Global Gap? Po, jemi certifikum me dokumentat e Global Gapit, po paraprakisht jemi certifikuar dhe si prodhuesi fidanit, sepse fillimisht ne prodhoj fidane për serra, pastaj prodhoj fidane edhe për fusht hapt, jemi certifikum, e në vazhdimsi për me marrë certifikatin e Global Gapit, duhet të plotësosh disa kushte. E njëra prej tyre është edhe certifikimi, licenca e prodhuesit të fidaneve. Tash, kur themi Global Gap, këtu çka e kuptojmë me këtë fjalë Global Gap? Me Global Gap kuptojmë mbajtjen e gjitha dhonave, mbajtjen e gjitha shënimeve, se çka është punu prej ditës të parë e deri në momentin e vjeljes. Këtu do të thonë i kemi këtë fidanin e shnosh, është në fidan dihet, ka qenë fara cilësore, ka qenë preparate të cilat janë stërpik, karenca caktuar sa ka qenë preparate gjatë prodhimtarisë fidaneve, këtu hynë edhe preparatet janë gjitha të regjistruar në certifikatin e Global Gapit, edhe preparatet që është trajtu kundër barojave të këqija, preparatet që janë trajtu për smundja dhe insektet e fryti, plehrat, gjitha llojet e plehrave, agroteknikën çfarë kemi zbatu, po gjithmonë duke pasur parasysh që preparatet janë
për prodhimtari integrale, jo për prodhimtari komerciale. Do me thonë janë preparatet shnusha, cilat lehet zbërthehen tokë dhe pas kalimit karencës mbetjen e kanë zerra. Në analizat e fundit që kemi bo në Institutin e Pejes dhe raportet që më kanë ardhë të analizave, kur ka kalu spece në shtetet e BE-s, mbetja e pesticideve është zerra. Do me thonë nuk ka mbetje të pesticideve. Absolutisht. Absolutisht nuk ka mbetje të pesticideve. Këto Kjo mund me arrihet shku duke zbatuar duke zbatuar teknologjinë e përdoruesit e që e përdori on, po sigurisht teknologjinë cilën e jep një prodhues normal për prodhimtarinë e specit. përveç cilësisë prodhuese e cila arrihet duke përfillur e zbatuar për pikërisht masat agroteknike, kultivuesi kërkohet të përqendrohet në kujdes rigoroz në përdorim të preparateve mbrojtëse. Në këtë pikë duhet të respektohet afati i karencës për hir të shmangjes së shfaqjes së mbetjeve toksike në fryt të perimit. E marr parasysh rigorozisht afatin e karencës. Kemi pasur një shembull në emisionin e fundit të bujkut që një bujk ka dështuar në prodhimin e grurit pikërisht nga përdorimi i preparateve për luftimin e barojave. Ai preparat e ka prejardhjen prodhuesin nga India. Ndërkaq vendi ynë në kuadër të bujqësisë së integruar e ka, mos gaboj, edhe ligjin për importin nga vendet e Bashkimit Evropian. Jam në rrjedha për këto. Shumë mirë jam në rrjedha për këtë preparat që është trajtu. Ato është trajtu me vonesë. Edhe është përdorur mbi doza, po ka edhe diçka që na nuk dim, sepse gjitha preparatet që hinë në Kosovë janë të licencuara. Edhe ai qoftë edhe ai nga India. Po, qoftë edhe ai nga India, sepse kemi preparate jo vetëm nga India, jo vetëm nga Bashkimi Evropian, po kemi nga preparate Jordania, nga Izraeli. gjithandej botës kemi preparate, po preparatet që përdoren këto janë preparatet gjitha të licencune, e kanë materien aktive. Nuk guxan prodhuesi me qitë diçka tjetër përpas materies aktive që e ka ato. Ka raste që janë falsifiku preparatet, që ka pas dozë më të vogël edhe preparati nuk ka pas efekt. Po nuk ka raste që prodhuesi ka shkaktu humbje vetë vetës me qitë mbi dozë edhe me ta tha grunin. Nuk ka raste. Nuk ka raste. Do të thotë një pjesë madhe të fajit e kanë edhe përdoruesit ata. Duhet me ditë sepse ai prodhues i madh, i cili mirret, qoftë me prodhimtari të pemëve, perimeve, drithnave ose prodhimtari blektorale, çfarë do qoftë, ai shpestaria gjatari. Mirë, do të thonë është prodhues komercial, prodhon për treg. Ai gjithsesi duhet ta ketë teknologun, duhet ta ketë agronomin, i cili është në rrjedha çka po përdor. Din çka duhet me përdor, edhe i din afatet kur duhet me përdor, e disa ka karencën preparate. Nuk guxojna na me trajtu specën tash në kohën e vjeljes. Sepse i bojmë dam mas pari frytet si fryt, nuk rritet kjo, e pengon, po i bojmë dam konsumatorit e kështu me radhë. Pastaj ai e ka ble taksiratin me pare, që thonë, e ka ble smundjen me pare nëse e ka ble një spes, ose një modë që duket shumë e hishme, e madhe, e vezlushme, po nëse dikon ti nuk gjon as një krym, dhe me thonë, ato të kom bidozë. Edhe janë vlerësimet, zoti Bresilla, që pikërisht në këte Kosova qëndron më fort, më pozitivisht se sa prodhimet e importuara. Po një dhonë statistikore. A do të thotë që kemi na organe që i ndjekin këto që thojmë na që janë pak më vigjilencë se sa. Unë kisha bo këto apel, kisha bo apel gjithë konsumatorëve, që le të konsumojnë prodhime vendore, sepse përderisa në Kosovë ne dhe 1.2 litra preparate kimike, qoftë herbicide, insekticide apo fungicide, dhe me thonë, ne dhe 1.2 litra shpenzohen për hektar në Kosovë, ndërsa në shtetet BE-s, edhe në shtetet rajonit, kjo arrin mbi 20 ka raste ka ledhe mbi 30 litra për hektar. E sa specë janë trajtu këtu? Keni ju Këtu është statistika, po kemi, sepse kur më është dasht më certifiku për Global Gap, është dasht gjithsesi të dhëtë dhonat. është trajtu një herë edhe ato është preparati Kaptan zbashku me provikurin si fidan. Edhe është trajtu 2 herë në vendin e përhershëm. Dhe me thonë,
krejt kë prodhim të imi është i trajton 3 herë. Po, këtu duket shumë kvalitet, po ka raste që kam insektin ta, ka kryma. Po ata që kanë kryma, nuk i lanë atë në vend. Në vërtet nuk i qes për eksport, as nuk i qes në shitje, po Jo shaj nuk i edhe i hodhi. është shaj që nuk ka kemikate në Me fryt. thonë, ato ku ka insekte, dihet që nuk ka kemikate. Nuk ka kemikate. I ka kalu karenca. Tash nuk guxon mu trajtu se unë mu i mës ato insekte cilat i kam tash në gjithë ose më në fryte nëse një stërpiku. Mirë po, tash nuk është e lejuar sepse jemi në prodhimtari pilot. Para se gjithash e kam shëndetin e njerëzit. Po. Kur keni nis me vjele? Me vjele këtë vit kemi fillu shumë herët sepse vera ne ka kurzu. Se asnjëherë nuk kom fillu para 20 gushtit me vjel, ndërsa si vjet ka qenë vera. Edhe pse fillimisht dok që është e vëndshme, po temperaturat ekstreme të ulta që kanë rënë deri në 40 shkallë nxehtësi, e kanë përshpejtuar vegetacionin, edhe kam fillu si vjet me datën 8 gusht. 7 hektar, keni edhe pasqyrën e mesatar se arritur për 1 hektar. Po tash mesatarja e rendimentit enda është heret flitet. Mirë po nëse zgjat vegetacioni deri ka 20 tetori, nëse zgjat vjelja, pres mi marrë dikon afër 30 ton për hektar. As sigurisht Dugagjini duhet me të kalu këtë rendiment sepse vera është në Dugagjin 2 javë më hershme edhe sigurisht një 10 ditë është më vonë vera atje. Që shtyhet vera më vonë. Do të thonë atje. Është dora e parë vjedhjes apo e dyta tash? Tash është dora e parë e vjelit, jam të shku në vazhdimsi. Pasi të përfundon dora e parë, kthehena për çdo. Po. Edhe Se kështu ka qenë edhe mbjellja. Me mbjellje kemi fillu dikun ka i 15 qershor, edhe kemi përfundu ka i 15 korrek. Ka i 5 korrek. ne pe bëjmë deri tash një intervistë bukur të zgjeruar se nga kjo mund të mësojnë sidomos bujqit, ata ka Dugagjini ka me përvojë, ka, po përvoja nuk është bazë e suksesit sa është shkenca. Ju jeni edhe ekspert bujqësor, po e keni konsultuar edhe shkencën, por edhe internetin, edhe krejt, dhe nga kjo intervistë mund të mësohet. Edhe tash kjo sipërfaqe këtu a ka qenë Kjo është përfillur qarkullimi bimor. Po, kjo është përfill qarkullimi bimor. Këtu për herë të parë mbillet spec, edhe unë ju kisha thonë gjithë prodhuesve të specit. Edhe gjitha perimjeve. Ma shumë se 2 vite rresht nuk guxon për më mjell. Preferohet për çdo vit me pas qarkullim bimor. Po 2 vite që është maksimumi që lejohet. Sepse dihet tash çka është kërdi është i bë antraknoza, verticilioza, fusariumi, fitoftora në rrafshin e Dugagjinit. Dhe shumë këto Edhe, janë mos përfjedhja e Njëna qarkullimit bimor. njëna prej dobësive më të mëdha atje që kanë probleme është qarkullimi bimor, edhe e dyta, na nuk duhet me intervenu kur të shohim që bima është smu. Na duhet me konë parashikues çka ka me ndodhë më vonë. Unë e kum trajtu 2 herë tash më herët me preparate kimike, sepse e kum pas parasysh që mundet më lajmëru fusariumi, mundet më lajmëru edhe fitoftora, mundet më lajmëru edhe antraknoza. Dhe për këtë arsye i kum pas 2 trajtime si preventiv, kur speci tërësisht është dukesh njosh, kur s'ka pas asnjë shenjë smundjes, unë e kum marrë këtë masa edhe e kum trajtu. Sa kofa deri tash është ora 2. Çiki vjen deri tash a ke? Pafërt. Ku thuhet sakt? Dikon i kum bo një 10 deri në 15 kufe. Veç vetë kështu. A është vështirë, a keni mësuar ju praktikën e vjeljes? Jo, se unë për veti nuk e kam vështirë se punoj që 10 vjetë këtë gotin këtë firmë edhe nuk e kam problem për punë. Vështirën është për punëtorët sezonal që vinë të ri, dhe i sot të mësojnë. E çka konsideron që dëmton? Cili mos kujdesi dëmton frytin e spec? Po mos kujdesi nëse gjume për plosët Ose në rrydh. ose në rrydh me dorë shtrëngon çaja mund me dëmtue këtë specin. Që sa ko punon tu me agro? Unë që edhe 2 vite punoj. Sa i knasë me punën që është? Knaqëm jam për s'di mirë super është. E merë të ardhunat me kohë? Po ketë me ku janë me të ardhuna me Puna nuk është e vështirë. Jo, nuk është e vështirë. Gjitha
me ligj i zbaton punëdhënësi, apo? Apo ka diçka që... A keni pushim vjetora diçka? Po i kem. A vetëm në atë kohën kur nuk punohen punë bujqësia, apo ndodhe dhe gjatë shtinve, apo kur venon ndaj pushim verës ose diçka? Jo, i kem pushimet edhe kur na konvenon, i kem edhe kështu, i kem pushimin vjetor edhe kur na konvenon ai ditë kështu gjatë javës që na vijnë. Shujta është? Po i kem ketë me pagesë, me rregull me ketë. Çka po mendon? A i vynë punësime kështu, sikur se këtu, a i vynë të rive të Kosovës. Se të rritë po shkojnë kryesisht për prendim, por edhe atje punohet bujqësia. Edhe atje punohet bujqësia, po në kisha dhënë një mesazh për këta të rinj që lëshojnë venin në mirë me nejtë këtu me punu, se edhe këtu ka punë. Për ato që dënë me punu, edhe dënë me arrit diçka ka, edhe në venin tonë ka. E sa të klasë me kolegë këtu që kanë ardhur punëtor stinor këtu me punu, apo punojnë mirë këta? Po, mirë, po punoj nuk është keq, mirë ka shkan. Mirë është. Me di Bresilla produs vendor, me agro, njësi produse, shembull, edhe i perimtaris, edhe i pemtaris, eksportet, pak ka Kosova eksporte, a është vështirë të eksportosh? Po, kur të kesh prodhimin e mirë, nuk është vështirë me eksportu. Me nësi është për prodhimi i mirë. Malli i mirë, zoti Serbes. Po, rrën shlirë, i zoti rrën shlirë. Malli i mirë, i zoti rrën shlirë. Po. Prodhimi është i mirë, se une kom shit për para edhe në tregët Kosovës, edhe tash është në tregët Kosovës. Mirë po, vrejte që ka muj me pasën e të prodhusë, ata dojnë tepër të bukur prodhimin. Po kur të është tepër i bukur prodhimin, është në të ngarkun me pesticide. Është i të ngarkun me pesticide. Kemi për shembull ato mollat duken aq bukur ato me ato tiketa që vijnë nga Greqia, nga Turqia, krejt duken hishën, sos ta mërmenja ndërkaq nuk e kanë shije. Po na kemi pas vizita që Usaidi, jo qeveria, po Usaidi ka organizu me prodhus, sepse qeveria organizën me zyrtar qeveritar, ata nuk prodhojnë. Po Usaidi na ka organizu vizita në Itali, në Gjermani, në Greqi, pastaj kemi shku edhe në shtetet të rajonit, në Shqipëri, në Serbi, në Maqedoni, bashkë me Usaidin. A besoni që informata kemi marrë për shteteve të BE-s dhe për shteteve të rajonit që trajtohen prodhimet 30 herë deri në 50 herë. Që ku kemi Serbin 32 herë. Çdo 30 ditë, çdo 30 ditë. 32 herë trajtohet molla. Po. Ndërka specit këtu. Po, këtu janë trajtuar 2 herë, vetëm 2 herë edhe 1 herë në serë si fidan. Po. E tash, so je i sigurt me hangur ato ushqim. Çfarë unë kisha apelu te qeveria, që ti përforcojnë ato sektorët, institucionet përcjellë që mirën me analiza të ushqimeve. Ata duhet mi forcu edhe se cilë ushqim që hinë Kosovë duhet me u kontrolu. Sepse deri tash nuk është bon, shumë pak është bon këtë drejtim. E tash kemi qenë vazhdimisht, përmes zërit juaj kemi qenë edhe kritik në ministrit, në përbërët e përpashme të ministrive, ndërkaq kjo e reja tash, apo vren diçka nga prizmi juaj që ka diçka ndonjë lëvizje pozitive, apo vend në Po vrehen disa lëvizje, po është vështirë sepse një diçka që është shkatruar që 20 vite. Po tha me plot gojen, sepse unë kam qenë kritik, edhe kam pas pasoja për shkak kritikave që kom bën. Kam pas shumë pasoja, nuk kam marrë gande prej 2015-s. Për çdo bisedë që kom pas përmes mjeteve të informimit, kanë pasu me njëra në kontrollat. A jam në rregull, a nuk jam në rregull. Tash veç fakti që dolën këtu aferat e subvencioneve e grande. Tash u vërtetu ajo që kom thonë me vite që janë të i keq përdoru fondet publike. Edhe tash dul që fatkeqësisht dul ajo që ja thash unë. Dhe këto janë për subvencione ndërkaq. Po tash kur fillon grandet gazi madh kur binë Asadi, tash shohim të grandet më vonë. Ka me konë edhe më keq, edhe tash këtu prej këtij televizionit ju baj apel, le të më thrasin mu dëshmitar. Edhe unë tregoj ku me shku ata për me pa që janë keq përdor grandet e qeverisë. Mu le të më thrasin si dëshmitar, unë tregoj. A do të thonë që 1 milion në subvencionin keq përdor atje, mbase më shumë atje në grandet. Shumë më shumë. Di njerëz që kanë marrë hektare të pemëve të perimeve e nuk e kanë asnjë. Pastaj kanë marrë mekanizëm bujqësor, nuk e kanë asnjë. Kanë marrë ferma
nuk ekzistojnë, kanë marrë sera, nuk ekzistojnë. Kur keni nisë sot me punë? Sot kemi fillu në ora 7 mëngjes dhe deri në ora 5 mbrëmje. Vazhdojmë me vjeljet specet. Edhe punëtorët këtu kanë edhe kohën e pushimit, kanë shujtën, kanë... Po, kemi 2 herë pushim gjatë ditës, një herë rreth orës 9 dhe rreth orës 3 edhe pauzën e drekës prej 12 deri në ora 13. Apo përballohet lehtë temperatura lartë mbi 30, kemi pas ditë të tëra që kanë pas 35, 36, 37 gradë. Këtë vit janë kanë temperatura shumë të larta, por jena munumi për 7. Gjithë janë tri, gjithë janë nga rrethina këtu. Shumica janë punëtor tri, kemi prej fshatra rreth Llugagjiz, Kujs, Krubov, Zgadime, Gumnasel. A vështirë mi gjetë punëtorët? Në Kosovë ka pa punësi të madhe ndërkaq? Pak përtojnë me punë? Ka pa punësi të madhe, punëtor është pak problem për me gjetë, po megjithatë gjejmë punëtor. A janë kujdesshëm gjatë vjeljes që mos lëndohet? Vjelja tek specit do të me kënë shumë e kujdesshme, punëtorët janë të trajnuar, kanë përvojë në vjeljet specit edhe gjithçka është duke shku në rregull. Është domosdoshme kështu bishti të jetë në këtë. Po. Sepse Bishti gjithherë do të me qenë spec, për arsye se dehidratimi i specit fillon shumë shpejt nëse bishti ju shkulet gjatë vjeljes. Edhe çdo herë do të me qenë me bisht. Që sa ditë keni nisur me? Kena fillu rreth 15 qershor. Korrekt. 15 korrekt. 15 korrekt. Jena të vazhdu me vjelje dhe derisa temperaturat e ngrincat e hershme të vinë, na jena duke vjelë specit. Numri punëtorëve herë shkon më pak, herë më... Varësisht prej dinamikës të punës, varësisht prej kërkesës të specit, se speci ka me eksportu për Suedi, për Senademinin Alp Fresh, varësisht prej kërkesës tina edhe numri punëtorëve varian. Çka do të thotë për juve, si me agro, çka do të thotë eksporti? Eksporti për ne është pak dinamik si punë, për arsye se po, edhe tash jena për hir të parë duke punu me eksport, edhe gjithherë shkojna duke perfeksionuar punën. Edhe duhet edhe shteti ta ketë vëmendjen pikërisht te eksportuesit, sepse kështu veprojnë ata që kanë ekonomi zhvilluar. Këtë model duhet ta veprojnë edhe Kosova të stimulojë eksportet jashtë. Ndërkaq si i ri, rinia nuk e dojnë fort bujqësi ndërkaq për juve si që ndojnë. Si i ri, është bagi punë e vështirë, po varësisht, bujqësia tek ne duhet me qenë primare, se nuk kemi ekonomi të zhvilluar. Pa bujqësi, problem me qenë ekonomia zhvilluar në Kosovë. Edhe duhet me zhvillu jashtëzakonisht shumë, për arsye se gjithherë Kosova është e sulmune me import. A i fton kolegë të rritë, moshatarë që të punojnë bujqësi, nuk është turp punohet? Nuk është turp, duhet me punu vazhdimisht në bujqësi. Shokët e me, kolegët e me që kam përfundu studimet në fakultet bujqësisë, shumica nuk punojnë në bujqësi, po kanë gjetë zgjidhje tjera. Është e rëndë është. Por duhet me iftoj të gjithë me mu mirë me bujqësim. Dhe ju keni kryer bujqësinë? Po, unë e kom përfundu që 3 vjetë, teknologji ushqimore, bachelor. Edhe tash këtu krejt ai mësim zbatohet edhe këtu në prodhim. 3 vjetë në fakultet, pas 3 vjetë e fakultet, gjithë shka tani ndryshën kur delsh në fush. Si vlerësoni ju? A janë përimet tona më të shëndosha apo aty afërt si eksportit? Importet vërtet? Po, gjithherë është më i shëndosh prodhimi vendor. Veç fakti derisa të arrin maunat në import, brenda në Kosovë, shkojnë 3-4 ditë, 5 ditë, edhe gjithherë është i freskët. Edhe është shumë më natyral, më i shëndosh prodhimi vendor. Ti e din që këta këtu po 2 herë, 3 herë, jo si ai 12 herë, 13 herë. Po. Importeve. E këtu çka do të punë me këtë sipërfaqe këtu tash? Po ndoshta edhe një vit e mjelli spes, ndërsa vitin tjetër e mjelli me dritna. Është qarkullim bimor nëse mbjell prapë, pse është? Nuk është qarkullim, po deri në 2 vite mund të lejohet. E këto mund me bë për 2 vite për një arsye, sepse planerimin e kësaj sipërfaqes që e kam komplet vendosur sistemin e ujitjes dhe të ushqimit. Pastaj nëse dalë me një sipërfaqe tjetër dikun, do të komplet sistem të ri, mi këput gypat ose mi zgjat gypat, mi vazhdu, se dhe me thonë, është investim mirë, po nëse këtu nuk është mjell asnjëherë, është mjell kultura tjera, dritna ka pas, asnjëherë nuk është mjell
disa perime, edhe më edhe një herë për më mirë, po kur ka problemi se deri tash nuk kam asnjë më të voglin element smundjeve. Tash, ti kthehemi edhe një herë, tha që një zhgënjy, saj për këtë ndarjes së granteve, a do të provoni edhe me këtë përbërje në re? Po, do të provoj. Çka keni nevojë për shembull? Po kam nevojë për mekanizëm bujqësor, kam nevojë edhe me rrit sipërfaqet me serra. Me serra. Po. Po edhe për mekanizëm bujqësor kam shumë nevojë. E asnjëherë nuk më kanë asnjë kunst vllaqjes nuk e kam marrë nga Ministria e Bujqësisë për mekanizmet bujqësor, që thonë kunst vllaqjes, unë me të plugit s'kam marrë. A kanë marrë njerëzit, kanë marrë me 10 mijëra, me 50.000, 60.000 vlerë të mekanizmit bujqësor, edhe nuk e ka dhënë traktorin 2 herë. Besa dhe kanë qitë e kanë shit. Edhe kanë shit, po. Jenë verifiku këto gjona. Tash, po shkojmë, është edhe një segment shumë i rëndësishëm për eksportin, është jo vetëm dokja e bukur, prodhimi shëndosh, po është edhe ku e runë, si e bën plasmanin, ku e bën, shkojmë edhe atje, keni edhe atë mundësi. Po, kemi tash shkojna e vizitojmë atje, po shumë e rëndësi, si ruhet, gjatë vjeljes, pas vjeljes, deri në momentin kur të ngarkohet më unë. Po, kanë shumë kujdes punëtorë. Po, mos mu lëndu, mas por dëhet, ky spes nuk gëzën të lëndohet, as gjatë vjeljes, as gjatë transportit deri në depo. Në frigorifer duhet ruhet dikon 8 deri në 10 shkallë, pa lagështi, edhe pastaj paketohet, edhe gjatë transportit 2 ditë transport sa ka deri në vendin ku ka mos barku, edhe atje duhet ta ketë temperaturën e caktuar. Domethënë 8-10 shkallë, edhe prej atoshit tani përgjithësinë e morën shicat. Po ky spec që ashtu edhe 2 javë mundet me qëndru pa problem. Veç duhet me kon temperatura. Kjo është traditë, kjo është krenari e bujqësisë Kosovës. Spec i shëndosh, spec me vlera ushqyese, spec tradicional. Ndërka që gëzon fakti që po më duket edhe në Shqipëri ka nis pak ma shumë me dëpërtuki. Po, janë po kërkesat. Cilat janë përparësitë e këtij speci krahasu me ato deri tashme që janë? A ka përparësi, a ka favore kjo? Ka favore, Shqipëria ka favore se kushtet klimatike ka shumë më të mira se sa tena. Shini Shumë herë dalin në prodhim ata. Mundësin që më shku ndoshta me Dibersilla edhe me sipërfaqen në Shqipëri, pse mos shkohet më dhe kur kanë toka djerrin edhe atje sa dush. Në nashta pak jashtë temës po dal, në transportues që po mirret këtu me transportin e mallit tem që janë deri në Shtetet e Bashkimit Evropian, tha, nëse dën me kaj pasën, kur mos punon me bujqësi, po merru me tregti edhe me gjona tjera. Po Kosovës i duhen edhe prodhuesit? Po i duhen edhe prodhuesit. Po i duhen edhe tregtarët. I duhen edhe tregtarët. Mirë po ata pasionohen gjithmonë kur prodhuesit. Prodhuesi nuk pasionohet. E këtu kisha më thonë shtetit që mos të jipen gronde atyne që kanë parë. Po të jipet prodhuesit. Sigur kanë vepruar edhe me privatizim toka. Po. Ata që nuk e punojnë tokat i kanë marrë. Ata që si punojnë tokat i kanë marrë. Raste shumë të rralla ka që ka marrë prodhuese. Japin sot me qëra prap pasurohet nga djersa e punëtorit. Nga djersa e tyre. E këtu kisha thonë, isha nol prap, që Ministria e Bujqësisë duhet me kërku ku ka prodhues me dha gronde. Jo ti paske 5 pojene, ti 10 pojene, jo është femën duhet me ka përparësi, jo është mosheri ka përparësi. Përparësi duhet me pas bujkut, përparësi duhet me pas prodhuese, përparësi duhet me pas agronomi. Dorën, të ta shohin dorën e punës, dora punëtore. Pasqyra e kësirën e punëtorit, ose ajo është letër njoftim i prodhimtarisë është. Dhe jo si kur e imja që nuk prodhon, nuk bon. Edhe sigurisht që Ministria e Bujqësisë duhet edhe t'i thjeshtëzoj. Është shumë lehtë me gjetë me Dibersillën si punëtor, si prodhues, edhe shumë lehtë me e largu atë matrapazin që prodhon diçka. Kanë pasqyrat sepse na kur konkurrojmë për subvencione, tash janë gjetë hajnat, një numër i madh i hajnave janë gjetë. Po ku ka ato prodhues të mëdhenj, që janë edhe disa të tjerë për kushtet Kosovës, sepse për kushtet perëndimit janë prodhues shumë i vogël, po për kushtet Kosovës janë prodhues i madh. Let vinë, let na vizitojnë, let e shohin sipërfaqet, ne të dinë çka po punojmë. Është pasqyra mbrapa neve, ton këta punëtor, këtë mbrapa i morrin paret, disa janë meditor, disa janë sezonal, disa janë të rregullt,
Edhe kjo është pasqyra jeme, edhe pasqyra e prodhuesit të Kosovës. Ditët e verës me diell shumë e temperaturat e larta kanë shtyrur resurset e ujërave toksore për të cilat tash kanë kërkesat e shtuara edhe perimet dhe pemet. Sigurisht që thatësia e këtyre ditëve do të rezultojë me cilësi prodhuese e sidomos me sasi. Punëtorët 10 arsyerësh të rinj pas vjedhjes në orët e pasdites punojnë edhe në paketim të perimeve. Sasia e grumbulluar e mbledhur atje në parcel vjen këtu dhe paketohet në këtë dizajn. Sa do të thotosh një prej kushteve qendrore që shqyr me arrit eksporti? Po, janë disa kritere për me dalë në vendet e BE-s, konkretisht tash në Suedi. Mas pari do të jetë perimet, në këtë rast speci, do të jetë i shnosh, i pastër, pa mbetje fizike dhe kimike. Pastaj, ambalazha duhet jetë e nivelit lartë, duhet të plotësoj disa kritere. Njëna prej kritereve është kvaliteti i letrës. Kjo lloj letre që është këtu nuk është e ricikluar, po është për herë të parë prodhuar, edhe nuk e thith lagështinë. Dhe me thonë, kushti i parë që duhet me konë, nuk duhet me konë material i riciklushëm dhe duhet jetë rezistente ndaj thithjes së lagështisë. Pse po them rezistente ndaj thithjes së lagështisë? Sepse kjo ka me bërë rrugë dikun 48 orë deri në destinacionin e fundit ku e ka. Edhe nëse kjo thith lagështinë, atëherë i humbet pesha që e ka në përbomjet vete që e ka speci. Edhe kjo, pasi që nuk e thith lagështinë, speci e runë freskinë e vetë çfarë e ka gjatë transportit. Dhe natyrisht që edhe transportuesit duhet të kenë edhe kondicionerët. Pastaj, kamioni, maunat që e bëjnë transportin, ai duhet të plotësojë edhe disa kritere tjera. Mas pari duhet të jetë i izoluar termikisht, që nuk guxon as me hyj, as me dalë temperatura, nuk guxon as të hyj, as dal ajri dhe lagështia. Dhe me thonë, duhet të ruaj kushtet e mbrëmshme çfarë ka dhe temperaturën duhet ta ketë konstante. Temperatura preferuar gjatë transportit duhet me konë prej 7 deri në 10. Dhe me thonë, aktivizohen kondicionerët në 7 shkallë, ndërsa shukën në 10 shkallë. Dhe ajo temperaturë gjithmonë duhet jetë konstante deri në destinacionin e fundit. Edhe është një rrugë bukur e gjatë deri në Suedi, sa i qëndron freskia këtyre kushteve që i përmendet deri tash. Ajo sigurisht se do të ketë pak humbje në peshë, 1 deri në 1.5%, pa ajo thuje gati është e papërfillshme, 1 deri në 1.5%, sepse çdo masë organike që ekziston, me kohë e hub lagështinë edhe jetë materia thatë. Mirë po, në ato kushte çfarë janë maunat, çfarë është ambalazhi, ajo lagështi 1 deri në 1.5% është e papërfillshme. Dhe me thonë, është brenda konditave normale që humb lagështia. Dhe ndërmarrja që eksporton, cilave ditë vjen këtu, natyrisht kur ju bëni vjedhjen e sasive? Paraprakisht mirë jemi të marrë në vesh me ta, unë njoftoj 72 orë më herët, kur mundet më ngarku ma una, edhe ai, kur ka nevojë gjithsesi, është i detyruar të tregu më herët 72 orë. E sa sasi deri tash keni eksportu? Deri tash dikon rreth 30.000 kg kemi eksportuar. Analizat bëhen këtu, por bëhen edhe atje. Edhe atje bëhen. Edhe atje bëhen. Me thonë kontrolën e kanë bërë këtu, edhe tash kontrolla e dytë është atje kur hin. A ka pasur reklamacione diçka që nuk është diçka rregull? Nuk ka pas deri tash. Kur fare reklamacioni nuk ka pas. Edhe sa ditë do të ketë edhe sa kohë do të ketë këtu eksporte? Krejt kjo varet prej kushteve klimatike. Në momentin kur vjen bryma e parë, specat dëmtohen edhe ato ndërpritet gjithçka. Muj me pas nashta 100.000 kg nara, po ato brima i prishin nga ina dhe shkojnë poshtë. Po muj me pas nashta veç 10.000 kg që është normalisht humbje normale, 10.000 kg me të nara për 7 hektarëve kur gjë nuk janë. Ndërmarrja prodhuese me agro në Llugagjitë e Lipjanit me herët të shquar edhe për eksportet të pemëve me së shumti drezës, e cila ka gjetur besimin konzumues në vendet e Bashkimit Evropian. Speca eksportohet, a keni menduar që diçka nga këtu, nga fshati Llugagji mund të eksportohet edhe tjetër perim apo pemë? Po kemi na edhe drez, jemi për prodhuesve ndoshta të parëve në Kosovë që kemi prodhu drez, edhe bashkë me një koeshitimin me Agrovizionin aton, kemi qitë dreza jashtë, ka nesë drezat për Shqipni, edhe
Mollën nuk kam eksportu, po kanë eksportu, po, prej këtij vendi është eksportu molla. Tash s'më kujtohet kompania që shtiret për Nartinja, po edhe Agrovisioni ka eksportu mollë prej këtu vetë. Po, prej Lugagjisë, që dhe me thonë, kjo nuk ka ndodhë kur për para, e tash është duke ndodhër. Edhe sigurisht në të ardhmen ka me ndodhë çdo herë më shumë edhe më shpesh. Edhe keni linjat për paketim, për kalibrim të pemëve, perimeve këtu, duhet i thotë edhe ati faleminderit që ka qenë donator mdoket që ka ndihmuar shumë bujqësi. Është një investim këtu që e kemi bëna 3 partner me Agrovision dhe Agrounioni, 3 kompani. Vlera investimit me objekt dhe me gjithë makineri ka qenë 560.000 euro, dhe me thonë mbi gjys milion euro. Edhe tash pjesë marrës ka qenë edhe Saidi, faktikisht ajna ka shty, sepse në dispozicion i kanë pas $100.000 për neve, edhe na jemi marrë vesh që të investojmë këtë drejtim. Punën që e kemi bërë është objekti edhe makineria, është një makineria ardhur nga Holanda, nga kompania Grefa, e cila e bën kalibrimin e modës, po mund të bëj edhe kalibrime tjera, gjitha pemëve dhe perimeve që kanë formën e rrumullak dhe që kanë diametër ma shumë se 60 mm. Dhe spec tash a bëhet kalibrimi apo veç figuron? Jo, specit nuk e klasi bën parë. kalibrimin, sepse na në vene nukum atje vetëm specin e madh, ndërsa të vogli nuk e nukum se ai rritet. E pëjt një më bëj madh. Po, e presim më bëj madh. Nuk ka ato në farë kriterit tash për marrjet specit, ndërsa nëse e kërkojnë ato dhe ato do të me bëj, e fusim në kalibrim, mirë po pa lajme, pa ujë, se speci nuk guzën për më lau. Molla lahet, teret. E pse nuk guzën më lau speci? Nuk guzën më lau sepse lagështia të bishti i qëndron kohët gjatë dhe fillon dëmtohet mekanikisht. Molla përderisa molla mund të me qëndru në kushtet frigoriferit edhe 5 muaj e 6 muaj, speci nuk mund të me qëndru për 2 javë. E eksporti pak e shumon edhe buxhetin familjar, pak sa, a mendoni që do të shkohet prap në këtë drejtim shtimit të sipërfaqe? Që them drejten, në buxhetin familjar, në standardin familjar, nashta e ka prej 2006, prej se kom fillu e kom blet tokën këtë, nuk kemi investu në standard familjar kur gja. Qësh kemi qenë 2006, një jemi edhe sot, kretë që kom investu në rritet prodhimtarisë bujqësore. Po, dhe të ketë edhe kapacitetet. Një investim në sërish prap në këtë drejtim vitin që vjen. Po, besoj që do të për me pas, besoj. Nëse jep gande qeveria, do të konkuroj përsëri për gande, po nëse nuk jep për mjetët të vetanake, sepse këto që e kom bo, për mi 95% janë vetanake, ndërsa ku marrë grande dhe në 2015 për qeverisë, diçka, po shumë pak ku marrë. Institucionet, bankat komerciale pak krekosin gjoja me kamata tulta edhe poftojnë ka paksisht qëndrona jo apo? Kemi oferta edhe prej bankav, vazhdimisht sepse unë ku marrë kredi prej bankav, kam qenë korrekt, me kohë i kom pagu kredit, edhe vazhdimisht kam pejtyne ofertat ndryshme. Unë e kom zbrit ka që kamatën, i kam këtë kushte, vjetë tjetra bank, kom zbrit kamatën, i kam këtë kushte, se cila afron kushtet e veta, mirë po, është e kjartë që posa ta marrësh kredin, ti me një rend dohet me llogarit që ki me fillu me pagu çdo vanesë është në dëshkim. Ka grejs periudha. Po, grejs periudha nuk po kemi, po edhe nëse ka grejs periudha, ti për periudhën e qetësisë ki me pagu prap kamatën, s'ki me kthy kredin, po atë përqindjen e kamatës për çat periudhë i obligun për me pagu. Megjithatë është e lartë kamata edhe 7-8-9, nuk është dyshifrore, po është e lartë. Është e lartë për bujqësi. Për bujqësi është e lartë edhe 1%. Me Dibër Silla, pronar i Me Agro, nuk është të kënaqur me përkrajen nga Ministria e Bujqësisë në projektet për krijim të kushteve për prodhimtari të shtuar të bazuar në shfrytëzim të kushteve ekzistuese. Sigurisht që projektet e ardhme të përfillura do të reflektojnë edhe me punësime të reja. A i duhet bankë zhvillimore apo bankë agrarit Kosovës? Kosovës gjithsesi duhet një bankë ose zhvillimore ose një bankë agrare. Nëse themi zhvillimore, aje s'do me thonë marrë veç me bujqësi, mirë po një bankë agrare gjithsesi duhet Kosovës, me pas parasysh. Me kamat 2-300 sikur veprohet në vend po, zhvillume. Bujqësia ma tepër, mbajtja bujqësisë, ma tepër është çështje politike, është çështje strategjike. Sepse unë ja kisha rikujtu qeverisë 3 që
një bllokim sa do i vogël që të ndodhë, që është ndodhë rastin e pandemisë vitin e kaluar, që u mbyllën shumica institucioneve, vetëm të radha që i po para mulleve, që dhe me thonë nuk ishëm rezerva të millit. Rezerva shtetënore nuk ka. E për këtë arsye do të mendoj qeveria në bujqësi, në rritjen e kapaciteteve prodhuese dhe në rritjen e kapaciteteve ruajtëse për prodhimtari strategjike. Për shembull, na do të me pas rezerva të mishit, ndoshta për një vit do të me pas rezerva të mishit, do të me pas rezerva të qumshtit, do të me pas rezerva të yndyrës, do të me pas rezerva të shpenzime ditore të pusës. Po, shpenzime ditore, drithna, bukës do të me pas rezerva. Jo, hajtëse na bjen Amerika, na bjen dikush. Këto do të shumë mirë ta mendoj qeveria. Unë para lufte kam qenë në kryesitë Ministrisë Bujqësisë. Para lufte kemi thonë Këshilli i Bujqësisë, i vetmi ministri i Bujqësisë që kemi operuar mbrana Kosovës, edhe jemi dal nëpër terene vazhdimisht të gjetë farmert, janë shpërbly farmert me kushtet çfarë kemi pas para lufte, në kushtet të okupimit, edhe i kemi dhënë farmerëve ka 200 marka, 300 marka për ata rekordmen që kanë pas rekordin prodhim. Edhe një tash kjo punë nuk po ndodh, ose zgjidhen do rekordmen që janë lavdaçja qeverisë, përgdhesa qeverisë, po them për pak kthehemi edhe te bankat, kredimarrja. Disa banka që punojnë këtu në Kosovë, punojnë edhe në vendet që kufizojnë Kosovën, atje kanë kamatat më të ulta krahasuar me Kosovën. Ndërkaq kur ushtrohet pyetja pse kamatat e larta atje të ulta, thonë që shkalla e rrezikut në Kosovë, rreziku i kthimit është e lartë. Ndërkaq kemi statistika që bashkëdhënia e Kosovës është shumë më e mirë se sa i vendeve të fqi. Pse ndodh kjo? A është në fakt konzumimi i kamacës këtu, populli është më optimist se sa atje dhe e shfrytëzojnë bankat këtu. Plot statistika dalin që shqiptarët e Kosovës janë populli më optimist. Nuk po tham botë, po për në rajon ashtu në Evropë janë si popull më optimist. Kjo ashtu ka ndodhur për shkak se kemi qenë kohë gjatë të okupuar, edhe tash jemi të lirë. Kemi qenë 500 vjet të okupuar prej Turqisë, 100 vjet prej Serbisë, edhe kjo ndodh për shkak të optimizmit që jemi të liruar. Mirë po, qeveria do të me pas parasysh se tona ta njerëz që punojnë në qeveri do të me marrë detyra, do të me marrë obligime. Me punu në qeveri është obligim, nuk është privilegj, po është obligim. Edhe do të me dalë me kontrolu gjitha dikasteret në për teren. Pse këto kamata ka që larta, kur statistikat flasin që në Kosovë përqindja e kredive është mas mirë në rajon paguhet në Kosovë. Edhe do të me pas parasysh këtë element, jo me ndëshku kredimarsit, jo me ndëshku ata që dojnë me prodhu, por ata do të më privilegju. Edhe nëse nuk privilegjohen prej bankës, për mi zbrit kamatat, atë shtetit do të ketë parasysh ato kategori. Faleminderit shumë që ishit në emisionin ton, sot. Këtë emisionin e bëm me ju të nderuar shikues. Sot ishim me Mehdi Bresillën, pronar i Meagro në Llogaxhi, ndërmarrje produse, ndërmarrje shembut që po shquhet për eksportet e perimeve në Suedi. E bëm emisionin tërësisht me Medion sepse shpresojmë që mund të nxjerrin disa mësime edhe perimtarët, edhe ekspertët e bujqësisë, edhe prodhuesit tjerë, si punohet, si prodhohet, edhe si të veprohet. Faleminderit edhe një herë të nderuar shikues. Mirupafshim në emisionet tona të radhës.